Brenda këtij flakoni janë 6 doza të vaksinës Pfizer. Por nëse këto nuk administrohen tek qytetarët brenda 6 orëve prej momentit të hapjes, sasitë e mbetura duhet të hedhen. E një gjë e tillë tashmë po ndodh tek ekipet mobile në Prizren gjatë 2 javëve të fundit. Ka raste për shembull që 2 vaksina jepen, 2 doza, ata domethënë është një flakon me 6 doza, 4 duhet të zhuhen. Përfaqësisht mundet të ndit 10 doza të vaksinës. Pos që vaksinat po shkojnë dëm, edhe angazhimi mantelbardhëve për imunizim në teren po i lën keq pjesë të tjera. Nuk kemi tamam ekip, si më thënë, ose mjek edhe në për qendra ku duhet të bëhen përforcime për shkak të shtimit të numrit të pacientëve me grip sezonal. E kjo vërejt edhe të martën. Ekipa e parë ka apliku 9 vaksina, dhe mund që kam punu dhe një ora një, kurse ne pe orës një deli me tani edhe 2 vaksina tjera. Kurse në Suharik, aktualisht po punohet vetëm me një ekip mobil dhe atë si pas nevojës. Një ditë një për shumë të caktojmë ekipin mobil dhe në teren që të ka ko me dhonë në dozën për fërësuse, dozën e tretë. Mësohet se interesim për vaksinim nuk ka as në pikën kufitare në Mërdar e as në aeroportin e Prishtinës Adem Jashari. E situata krijuar, si që mëson Klan Kosova, ka shtyrë Komitetin e Imunizimit që të shurtoj mundësin për ndërprerjen e punës së ekipeve mobile.